Sum shkun dita pa të dona, valla. Valla bile ftoft kam zhdo. Ja futboll apo? A mo çton rrok se unë apo? Ku do luaj? Po ti shofno, ja. A di ku do luaj? E kam një ide. A bësh ftoft kam. Ja. Ta bësh për mot. Kjo në mot do ishte super. Shtaj ftoft në sulu. Oh. Çfarë mala? Bu. Përshëndetje. Unë jam Jasini. Disi. Mas shumë videove. Hi. Okay. Mas shumë kërkimeve vjen edhe Vlogu I Par. Loja me dënime, loja me penalti, topin. Kështu që shijojeni lojën. Do me thonë, loja I ka dënuar 9 deri në 5 golla. Loja me penalti. Loja ka dënim sigurisht. Dënimi është, e keni lyt besoj këtë lojën zhupe dupe. Mas zhupe dupe se dini çka ndodhi. Çaj ja dënimi. Kështu që jani spi. Sisar, unë jam veneri, luzer. Atë. Qeko luzeri. E kom prajnë. E, o luzer. Qëta i vjen të njimi, shumë shpejt. Dove thoni kam 3 shuta. Nëse se në roki, as të një shut, shputan adisi. Nëse e roki me borin, dhe i gjeni ki. Ajo, dhjetë shumë. Ku jori tam? Ku? Ku që? Te himja. Te himja? Pa, te cava deri himja. Te dere madhë? Te pa, te normal. Dere madhë. Adis. Hehehehe
Nuk fosh me. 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 Gjem, kike vlog I par për neve. A ke I par? Po, I par. Qeka që ki... Me fal, me shumë!